Studio e hapur, kështu titullohet ekspozita më e fundit që është hapur në qendrën muzeore në qytetin bregdetar të Durrësit. Ekspozita, që do të qëndrojë hapur në Muzeun Arkeologjik gjatë ditëve europiane të kulturës, ka bërë bashk disa nga emrat më në zë të artit pamor shqiptar. Në këtë ekspozit kanë bashkuar veprat e tyre, emrat e njohur si Buron Kaceli, Agron Polovina, Vanjo Vasili dhe Emiona Stasi. Grupi artistëve të njohur për lidhjet e tyre artistike me natyrën e kanë titulluar ekspozitën Studio e hapur, pasi e tillë është ajo për publikun, një studio që të fton mes morisë ngjyrave e peisazheve që vijnë në telajo. Ekspozita është hapur më parë në qytetet e Beratit dhe Pogradecit dhe po vazhdon turin e saj në Durrës për të lëvizur drejt qytetit të Florës pas dy javësh. Miqtë e muzeut dhe publiku ardhash si arteve figurative e ka shijuar këtë ekspozitë, e cila është një ftesë për të prekur magjinë ngjyrave të mjeshtrave të peisazhit shqiptar. Hapja e kësaj ekspozite u mundësua fal bashkëpunimit të Ministrisë së Kulturës dhe Qendrës Muzeore në Durrës.